Problematikat me të cilat përballen në përditshmëri qytetarët dursak janë të shumta, por në krye të listës qëndrojnë ato që derivojnë nga mosnjohja e sigurimeve shoqërore ndër vita. Mira Vrioni tregon se prej një viti pret një përgjigje nga institucioni përgjegjës, pasi 10 vite të punës së saj nuk janë pasqyruar në Institutin e Sigurimeve të Dursit. Këtu kam ardhur ishte një herë vjetë dhe nuk më sjeruan për letrat e pensionit. Tani po vidhë jeta për vidhë herë, kam rapër 63. S'mjapin si kur thoni, në të mamë. Letrat e pensionit, çfarë ka që nuk shkon? Çfarë ka për shkak të dhe unë, të gocnis kam punu 10 vitë. 10 vite, mos më figura si vitë. Kurse në sliku që e martu në sukë, se jem nga manzë e martu në sukë, në slikut 5 vite, po kam 10 vitë siguracione dhe kam qenë ja për shefe kemistet, mujtë tjere. Cile është përgjigja që ju japin? Ja, të shofë ty tani. Rëndë tjetës më në përgjigje njëlesh gënjyme. Kalimi i shërbimeve online nuk e ka lehtësuar situatën, pasi qytetarët vazhdojnë të përballen me problematika, duke qenë të detyruar të drejtohen institucioneve përkatëse për të marrë zgjidhje.